Bom detyrat. Po ti, bre, detyrat. I bëra, ma, i bëra, po tani me lyrë të shëndeshjen. Se nuk të gënjen. Jo, jo, nuk të gënjej. O, vëlla, me ka i kur i bërëni. Dhe, edhe televizor në duan të anë, sepse ka filluar filmi që shohë. Qërë përmoj? Do shohë filmi me princesha pra shesa i bërë shusani princesha. Pa, më shikë e në shohë në futbolit, moj. O, po ma nuk me përqe futbolit. As pas me përqe filmi me princesha, ma je pultin. Ja. Ma ja! Ma je pultin. Aje! Qa kishë zinë? Zinë, se të gënë në një që të sho televizor. Jo, të rëmë lë mua, sepse më një shë këtë për përësaj. E po, që të më zinë, duke për për televizor. As ti, as ti. Po, kur të shoj? Unë. Të më një dokumentari, ku për tani? Morë më përqin dokumentarë. Shht! Që sa bukur e a gërë krokodili, i ja edhe Luani, po gjirafët i pëqen, ju i sa shpej që brakon leopardi. O, po, po, më ka figur të novella. Që përbën, më nëse po shërën e gjirafët? O, hu, gjirafët e tua ka në të rezi, po Beluli ka për eksident, ka për Shëfini bukur qenë të. O, qëfar ndodhi? Mo, si ju ndrita!